Ja, jemi rikthyer në studio, kanë mbërritur Adriatik Alimadhi dhe Sulejman Gjana. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Faleminderit që pranoi ftesën. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Çfarë po ndodh me krahun nacionalist në Shqipëri? Si janë marrëdhëniet për momentin me Partinë Demokratike? Keni rënë, keni marrëveshje, keni patur, është prishur kjo marrëveshje, si qëndron e vërteta? Në fakt ashtu siç ne ja kemi bërë opinionit publik të ditur, në datën 21 prill është mbledhur koalicioni partive opozitare. Edhe në këtë datë, që drejtohesh nga kryetari i Partisë Demokratike, zoti Basha, ka pasur një mendim për formimin e koalicionit opozitar, sigurisht u vendosin edhe modalitetet për të krijuar, u ngrit dhe grupi negociator për të krijuar një frym bashkëpunimi midis partive aleate. Sigurisht u ngrit grupi negociator, që drejtohesh nga zoti Edmond Spau, më pas patëm kontakte me grupin negociator në cilin ram dakord dhe u dakordsuan për një marrëveshje në cilin është firmosur tashmë midis Partisë Demokratike dhe Ballit Kombëtar. Siç ju e keni dëgjuar në media, në median tuaj, po në gjitha mediat e tjera shqiptare, është për ta duke që kjo marrëveshje ka ardhur deri në një pikë ku nuk janë ezauruar të gjitha etapat çfarë kemi përshkruar. Sigurisht që ajo ndahet në dy etapa, një pjesë është para zgjedhjeve dhe pjesa tjetër ngelet për pas para zgjedhjeve, do të thotë emrat e kandidatëve tuaj në listë. Sigurisht, ne kemi një pikë, pika 2 në marrëveshje me Gërma B, ku thuhet shprehimisht që Partia Demokratike merr për sipër të vendosë në listat e saj 26 kandidatë që mundsojnë fitoren. Pra, në këtë pikë ne kemi ngecur, në cilin nuk është krijuar mundësia ose dëshira, më thënë, të drejtën për të ezauruar tërësisht këtë marrëveshje. Nuk shtrohet problemi vetëm problemi i këshilltarëve. Ne kemi hedhur opinionin publik mendimet, idet që të krijohet një frym më shumë besueshmërie, një frym e mbajtjes së fjalës, e mbajtjes së besës, të shtrohet një mundësi të jepet shqiptarëve një optimizëm për të ndryshuar gjithçka dhe ne të krijojmë një frym bashkëpunimi midis Partisë Demokratike, Partisë Ballit Kombëtar. Zoti Gjana, keni qenë në këtë studio në mos gaboj para një dy javësh dhe ishit optimist për marrëdhëniet me forcën më të madhe opozitare në vend Partinë Demokratike dhe për marrëveshjen e arritur me ta. Çfarë ka ndryshuar në? Absolutisht kemi qenë optimist në atë kohë në lidhje me zbatimin e marrëveshjes firmosur me Partinë Demokratike. Sapo e kishim firmosur në fakt marrëveshjen me datën 20 prill. Pas një periudhe goxha të gjatë dhe disa raunde diskutimesh dhe negociatash me Partinë Demokratike. Në fakt Partia Lëvizje e Legalitetit është zhgënjur nga qëndrimi i Partisë Demokratike në lidhje me zbatimin e marrëveshjes, që është një çështje parimore, pavarësisht detajeve teknike që përmbledh ajo marrëveshje dypalçe ndërmjet Partisë Demokratike dhe Partisë Lëvizje e Legalitetit. Është një çështje parimore. Kontrata duhet respektuar. Kontrata dypalçe si dhe kontrata me qytetarët. Në aqë më tepër, kur bëhet fjalë për një koalicion i djallë. Patat një zhgënjim vetëm për Tiranën, apo për të 61 njësitë vendore? Ideja ishte që përveç aspekteve teknike që përmledha jo marveshje, dy palqë, janë edhe disa aspekte politike të qëndrimeve të përbashkëta të Partisë Lëvizje e Legalitetit dhe të Partisë Demokratike, dhe njëta gjë flet besoj edhe për Ballin Kombëtar, në marrëveshje dypalçe që kemi nënshkruar me Partinë Demokratike. Dhe çështja parimore është e mashtrimi që ju bëhet partnerve. Çfarë ju thanë? Pse është mashtrim? Në rast se partnerët që janë bashkëfirmëtar të një marrëveshje mashtrohen nga njëra palë, si mund të kërkojmë mbështetjen e elektoratit? Për çfarë ju mashtrohen? Po, mashtrimi është në radhë të parë, ideja është se ne, si Parti e Legalitetit, kishim disa opsione. Po. Nuk u morën konsideratë. Përballë këtyre në zgjedhjeve vendore kishim disa opsione. Një prej opsioneve ishte edhe dalja në veti, kandidimin vetëm me kandidatët tanë. Por duke menduar se duhet të maksimalizojmë votat e një opozite dhe të krijojmë një soliditet dhe një vizion dhe një program të përbashkët për qytetarët, aq më tepër në kushtet të zgjedhjeve vendore, menduam se duke marrë parasysh edhe qëndrimin e Partisë Demokratike dhe frymën që sundojnë negociata për të arritur në një
bashkëndim të veprimtarive tona në raport me qytetarët, por edhe në raport me pushtetin aktual, menduam që ishte zgjidhja më optimale për qytetarët në nënshkrimin e marrëveshjes dhe formimin e koalicionit të gjatë, ku ne, prurja jonë, si partisi subjekte konservatore dhe kombëtariste, me një vizion dhe një politik të gjatë, mund të japim një kontribut. Çfarë bëri Partia Demokratike që ju zhgënjeu? Ju hoqi, ju nuk ju vuri emrat në listë, çfarë? Pikrisht, pra, pikrisht, nuk ka rëndësi detajet teknike. Unë mund që do ta bëjmë publike edhe marrëveshjen, pa marak. Marrëveshja ishte nënshkruar apo kishte vetëm? Marrëveshja është nënshkruar dhe vulosur nga dy palët, sa i përket legalitetit, besoj edhe përballin është një tajgja. Dhe pastaj nuk ka zbatuar nga Partia Demokratike. Çfarë na ka dëmtuar neve? Si subjekte politike. Po se nuk mund dilni më të vetëm. Cila pikë e kësaj marrëveshje nuk është respektuar nga Partia Demokratike? Tjera ashtu si që e tha zoti Gjana, problemi nuk shtrohet problemi i këshilltarëve, nuk shtrohet problemi i një... Këtu shtrohet problemi i frymës, këtu shtrohet problemi i zgjidhjes, i dhënies së fjalës, i mbajtjes së besës. Nuk shtrohet problemi këtu tani për këshilltarin. Ne shohim që Partia Demokratike realisht nuk do të bashkunojë midis dy subjekteve tradicionalisht të djathta. Kemi qenë mbështetësit historikisht. Po nëse nuk donte që të bashkëpunonte, pse e nënshkroi marrëveshjen? Po sigurisht, ne në këto 25 vjet kemi dhënë kontributin tonë dhe shohim që kontributi jon më i madh është kur ne ju shërbejmë proceseve, jo duke i thyer ato, duke i copëzuar. Prandaj kemi dhënë kontributin tonë. Është gjykuar mirë, është gjykuar keq, çfarë si ka. Pra ne duam që Partia Demokratike atë çfarë ka thënë, duam ta realizojë, pra të mbaj fjalën, të mbaj besën dhe ta ezaurojë plotësisht marrëveshjen. Do i hiqni emrat tuaj në të kundërt, çfarë do ndodhë? Atëre ne ju ja kemi bërë të ditur shqiptarët. Do rrini, do qëndrojnë në listë emrat tuaj. Ja ta se nuk është problem. Kemi bërë një deklaratë për media të përbashkët midis Partisë Lëvizje Legalitetit edhe Ballit Kombëtar. Më pas kemi dalë me një letër të hapur, zoti Gjana më para, unë më pas. Pra, jemi duke vazhduar mbylljen tërësore të një bashkëpunimi në cilën kemi kërkuar publikisht ezaurimin e marrëveshjes në cilën Partia Demokratike e ka firmosur tashmë, vulosur midis subjekteve tona. Se është KQZ në mes, çfarë lista duhet legalizohen në KQZ, këtu është çështja. Në Shqipëri mund të bësh çfarë çfarë mund të duash. Nuk shtrohet problem. Ne kemi kapur afatet ligjore, jemi regjistruar si subjekt politik 96% në shkallë kombëtare, prej ashtu tre bashki, që ato kanë pasur probleme dhe kjo ka ardhur për shkak të politikave jo kombëtare që ka bërë politika drejt tani, por ajo që shtrohet më shumë, dikush është. Problemi shtrohet sepse ne kërkonim të fusim një frym bashkëpunimi me dita struktura tona nivel lokal. Pra kemi vendosur që të marrim një vendim në kryesinë e partisë që kandidatët tanë në përqarqje të ishin listat e Partisë Demokratike për të futur frymën e bashkëpunimit. Frymë duhet të ketë, që të ketë frymë duhet të ketë. Po, shikoj sikur. Ja nuk ka frymë tani. Atëre ja sa mbarave pak syle. Atëre çfarë ka? Duke i vendosur ne këta në listat e Partisë Demokratike, Partia Demokratike sepse këta përbëjnë strukturën qendrore të partisë. Pra, Partia Demokratike... Po, ju mund t'i vendosni, problemi është ku i vendos Partia Demokratike në listën e saj, në çfarë vendi, në çfarë... Po, pra, kjo është, po, pra. Sepse në marrëveshje, ju thash, pika 2, gërma, beth, duhet shprehimi, që Partia Demokratike merë për sipër të vendos në listat e saj 26 këshilltar nga Partia e Ballit Kombëtar që mundsojnë fitoren dhe jo që nuk mundsojnë fitoren. A i kanë vendosur pikrish... tajmra? Jo, absolutisht nuk është vendosur, dhe tani, s'kemi asë një... Deshta të shtoj diçka. Spari, kur shikoj atje në ekran... Nuk i tërhiqni. Legaliteti dhe Ballit tërheqin kandidatë të Këshillit Bashkiak, jo. Nuk okay. I keni tërhequr. Ne kemi depozituar listat tona, ato janë të regjistruara dhe ne do kandidojmë dhe do kandidatët tanë për Këshillat Bashkiak dhe do të kërkojmë votën e qytetarëve shqiptar, besimin e tyre për Partinë Lëvizja Legalitet jo, dhe për Ballin Kombëtar. Jo, nga lista e PD-s të mund, emrat tuaj. Ne nuk i kemi tërhesh nga lista e PD-s. Ideja është kjo. Thelbi i marrëvesh, çfarë ishte? Dhe pse ne reagojmë ndaj kësaj shkeljes së marrëveshjes nga Partia Demokratike dhe mashtrimi që i bëri elektoratit të gjatë Partia Demokratike. Sepse ne kemi kërkuar nga Partia Demokratike në një marrëveshje dhe në formimin e një koalicioni të krijohet besimi reciprok. Dhe të i kalojmë krizën e besimit ndaj procesit të... Ju flisni për besimin reciprok, sigur ju të keni me Partinë Demokratike luftë të ftohtë pas jush. Jo, po është realitet, jo që ne po e thomi, po të gjithë qytetarët, por edhe në të gjitha raportet të nërkombëtarëve, del që procesi i numerimit në Shqipëri paraqet probleme madhore. Dhe dihet
se nuk është. A ju thoni të na ruaj votat tona Partitë Demokratike? Më sakt, më troq. Dhe ne kishim propozuar një mekanizëm për shkëmbim listash, në fakt, ku edhe një personalitet në listat e Partisë Lëvizje Legalitet do të dilte i pari listës tonë dhe një joni do shkonte te PD-ja. Kështu që do të siguroje edhe ndershmëria e procesit të numerimit në fakt, se do të kishin interes që të manipulojnë procesin e numerimit. Juve e kanë pranuar, edhe nuk e kanë zbatuar. Nuk e kanë zbatuar. Pra kjo tregon që në fillim dhe para fillimit të fushatës që krijohet një pasiguri dhe unë dyshoj që nesër edhe në procesin e numerimit do ketë probleme. Përderi sa ekziston një ndëshkim. Po janë të njohura këto probleme që votat e të vegjilve i me e malë. Në është dëtyre jonat që të gjemë mekanizmat për të mbrojt votën e qytetarve, për të respektu votën e zgjedhësve tanë dhe të gjatëve që votojnë. Mekanizma që edhe nëse janë gjetur dërim sot, nuk janë vënd zbatim. Jo, këj mekanizmi në ishte gjetur, ndërmet palve, ndërmet nesh, dhe më thonë me Partinë Demokratike, dhe ata e nënshkruan. Pastaj e ndryshuan qëndrimin, nuk e respektuan, nuk e zbatuan. Dhe unë dyshoj që edhe në procesin e numerimit do të bëjnë një masakër, edhe një herë. Do ju vjedhin, thonë. Po, absolutisht. Se kjo është qëllimi i tyre me mashtru elektratin e gjatë dhe me marrë votat e gjatë dhe me fuzën të styre. Nuk mund të flasim për frymë pastaj mes dy partive që jeni ju dhe Partisë Demokratike që ju vjen. Po ne kemi treguar këtë frymë duke nënshkruar një kontratë, kemi treguar gati shmërinë tonë. Po ato nuk është vetëm problemi i këtyre dy partive apo janë të gjitha partitë e tjera pjesë e koalicionit Idea të cilët kanë të njëjtin skepticizëm? Atëherë siç e thathë zoti Gjana, nuk shtrohet problemi këtu janë të gjitha partitë apo jemi vetëm ne si subjekte politike në cilin mbartim një vlerë, mbartim një moral në politikë, përderisa kemi bërë publikisht këtë, duam t'u themi shqiptarëve të vërtetën. Edhe në këto 25 vjet sigurisht që proceset demokratike janë deformuar. Vota e shqiptarëve nuk shkon në destinacion për ta ezauruar ose për ta marrë sipas përqindjes që kanë forcat politike dhe ata të zbatojnë programin e tyre. Pa ka shumë rëndësi marrëveshja në cilën ne kemi firmosur me Partinë Demokratike. Kjo ka një frym pa diskutim që dëmton bashkëpunimin ton. Po shif çka ka. Në qoftë se me ne ai nuk e ka mbajtur fjalën, nuk e ka mbajtur besën, nuk po ezauron marrëveshjen, çfarë duhet thot? Pra po me kontratën me të gjithë qytetarët, po me të gjithë shqiptarët. Pra do të thotë që në qoftë se unë si kryetar i Partisë Ballit Kombëtar, në këto momente kur nuk gjej mundësinë e bashkëpunimit, kur mbyllet hermetikisht mundësia për të komunikuar, për të ezauruar marrëveshjen, çfarë do të thuhet për gjithë shqiptarët? Ky është problem madhor. Pra në qoftë se unë nuk gjej komunikim me zotin Basha, që ka 24 ora apo 48 orë në cilën kërkoj të komunikoj. Kërkoj të falë. Nëse Basha në listën e këshilltarëve kandidatëve për këshill bashkiak do të kishin vendosur kandidatët tuaj në kryet listës? Jo, kjo të diskutosh, nuk ka problem. Se flasim për frymë, po frymë njerëzit e bëjnë, po sigurisht, prandaj kemi shprehur mendimin tonë, prandaj kemi thënë publikisht mendimin tonë, ashtu si që ta dhe zoti Gjana, dy parti me përbërje nacionaliteti, me dy parti me përbërje të një fryme kombëtare, duam t'ju japim mesazhin. Çfarë të bëni tani? Atë, siç e thash, ne kemi bërë një deklaratë për mediat, kemi bërë një deklaratë, kemi bërë një letër të hapur, për 3-4 ditë ne do mbajmë qendrimin tonë sa të ezaurohet i gjithë procesi që ne po kërkojmë, ajo që është firmosur nga Partia Demokratike të ezaurohet dhe gjithçka të shkojë në normalitet, gjithçka të shkojë. Sigurisht që ne për 3-4 ditë do mbajmë qendrimin tonë publikisht. Ne ju falenderojmë. Ne do ta përcjellim qendrimin tuaj. Faleminderit që ishit të mëngjesëm. Dhe do jeni mirë pritur që ta ndani me ne nëpërmjet nesh edhe me elektoratin tuaj këtë qendrim. Do të shohim pak reklam dhe do të kemi të flasim për javën e teknologjisë, për start-upe, për konkurse në teknologji me Lorin Ymerin nga Ministria e Teknologjisë dhe Informacionit. Vëmë pas pak.